Në anën tjetër, ju shohim mjaft angazhuar edhe në koncerte solistike të këngëtarëve, sa është vështirë me u marrë vesh, me ardhur në ato pikat e përbashkëta me këngëtarët edhe krejt realizimin si proces? Po, për fat mirë, është punë, kur ki punë me profesionist, normalisht që ka edhe momente që pajtuash mos paj, ose ka mos pajtimi, po në shumicën e rasteve në fund më rri në pajtushmëri për shkak të suksesit edhe arsyes që ti e bën një koncert apo një këngë apo çka do që është. Kështu që ajo është proces, nuk është i lehtë, por gjithsesi kur ka vullnet, kur ka energji të mirë, kur ka një artist që është profesionist edhe suksesi nuk mungon. A mund të më përmend ndonjë emër me cilin artist është më së lehti me punu? Qoftë në studio, qoftë me... Po, mu më ka rastisë, vonë me unë njoftu, mund me përmend lirisht, vonë më ka rastisë me bashkëpunu me artistin Imba Mula. Imba Mula është një ndër emrat më të mëdhaj që njofim, që dim në jo vetëm në këtë komunitetin tonë shqiptar, po edhe jashtë. Ka qenë njeri ma i lehtë me cilin ku më bashkëpunu ndër vite. Super profesioniste në punën e vetë e jashtëzakonshme, mirë po ka qenë e jashtëzakonshme edhe në bashkëpunim. Kemi pas 3-4 koncerte me cilat i kum realizu, të fundit e kemi pas në New York, kemi qenë në Broadway, kemi pas koncert bashku, edhe unë kum qenë skenë me Imba Mulën, edhe ka qenë jashtëzakonisht një knatësi, edhe mënyra e komunikimit, mënyra e punës, edhe çdo sen tjetër ka qenë me të vërtet për lakmi edhe lavdat, normalisht. E përmendët që keni pas në New York koncertin, përveç përgjithësi Shtetet e Bashkuara që po besoj që keni një pritje shumë të mirë, ndodh njëjtë edhe në Evropë me mërkimtare që i kemi në qoftë në Gjermani, qoftë në Zvicër? Unë në Evropë një tregu drejten nuk kom qenë matin në koncert, unë e kum ndërprej këtë lojë në skenë, ka vite, tash ju kum rikëthy pak ma shumë, po. Ka pas disa ngjarje të cilat ku edhe vetë ju më gjitë në skenë, në 90-at kum dalë në shumë koncerte, ka qenë aja periuda ku kemi dhonë shumë koncerte në për diasporë. Ajo mënyrë e të banin e koncerteve, për me dalë me ato koncerte jashtë, për fatë keqë është ndërprej, për një periud është ndërprej, është këthy në diçka tjetër, është këthy ma shumë në klab, është këthy ma shumë në njerës që shkojnë me një ekip shumë të vogël, ose shkojnë thjesht me instrumentale dhe dalin në skenë, në atë formë, ka hupa jo kontinuiteti i koncerteve ose koncerteve, me thonë, mos të thonë klasike, po koncerteve që shmanë gjitha koncert që matë në botë. Mirë po është një tendencë, kote fundit që me pas me u rikëthy ato koncerte prapë edhe në për Evropë, ku kemi komunitet shqiptare, kemi mjaft, edhe besoj që edhe ata e meritojnë një standart të tilë, mi ofru koncerte të tila, koncerte që shiko hije.